Jo, rastësisht e kom prezentu projektin tim të fundit me këtë mish, për arsye se në shikim por kjo është thjesht një këmish, po ta analizosh pak më shumë, atëherë kupton që është një këmish e një ushtori të UÇK-s, ndërsa vetëm ata ushtor dhe ushtore të UÇK-s që kanë qenë pjesë aktive në luftën e fundit në Kosovë, kuptojmë lehen e vërtet kësaj këmishe. Sepse kur një person e ka vesh këtë këmish, atëherë ai e ka zhveshur veten nga çdo epitet tjetër përveç një ushtori, i cili duhet të japë edhe shpirtin e luftë dhe ndoshta është menduar se kjo do të jetë edhe veshja e fundit për atë njerëz, pra është një krenari dhe unë kam vesh këtë për të bërë një ndërlidhje mes gjenerata, një kryqëzim gjeneratash për të tregu se ndonë se forma ndryshme misioni është i njëjtë të kontribuim të gjithë për Kosovën. Unë kam frymëzim prindin temi, cili ka qenë ushtori i UÇK-s dhe a i ka bërë gjithë shka që sigurisht bashkë me të tjerë, të që Kosova ti të lirë dhe ne tash që e kemi këtë liri, duhet me provu në njëra tona, se tash ne nuk mund t'i kapi marë me të gjithë, po ta kemi qëllimin e njëtë dhe tash me onë të pëndës, po provojmë të silim atë që din të bëjmë më së mirë. Fatë mirësisht, është pritë shumë mirë këj projekt, edhe mendoj që popullin e do të miren, e vlerësot të miren, mjafton që ne timit kënaqur me veten. Kur jemi ne të kënaqur me veten, atëherë reflektoj mirë edhe tek të tjerët dhe padyshim që do të jenë të kënaqur. Patjetër, reflekton pastaj edhe tek puna juaj apo jo tek ajo çfarë. Po, sigurisht, se kur je përmbushur, kur je mirë me veten, atëherë ti mund të sjellësh botës shumë çka. Po, unë zakonisht nuk shkruaj për të fituar autoritet tek njerëz ose për të krekosur para tjerëve, por unë shkruaj sepse ndihem e përmbushur edhe ndih nevojën mi thën botës disa gjëra që i mendoj unë. Kështu që e penda nuk po ndalet, nuk po thalet asesi. Gjatë këti viti shpresoj të nxjerrë edhe një libër tjetër që është me proza, tregime, tregime motivuese mbi 99 tregime që janë shumë të bukura. Mia sigurisht mbon mend shumë. Unë mboj me në disa sekuenca, po më shumë kjo pjesa pas luftë që janë diskutu. Tregimet që janë bërë pasaj. Po, se fillimisht, do më thonë, në shtëpinë tonë, ka qenë shkolla e pare ushtrisë Hamza Jashari, ku janë trajnu kader ushtarë të ndryshëm të UÇK-s, edhe pastaj, ndoshta që jam rritë në një frymë ku gjithmonë e shfolë për Kosovën, për dashurinë ndaj atdhejut, për luftën, për gjëra tilla, dhe ndoshta kjo më ka bë që më frymëzu vazhdimisht, edhe pastaj, do më thonë, mysafirë të ndryshëm që vinin, diskutonin me babin, edhe pse ne si fëmi nuk diskutonin para neve, dhe isa o rritëm, po ne ishim shumë kërështarë edhe mësuam edhe gjera. I keni kuptu disa gjana dhe atëherë? Po, pasaj të rritë, të ledzu edhe të kuptu, të bisedu ma seriosisht me prindrit, me të afërt, atëherë normal të ledzu historinë, se një njëri që do të adi, se cili njëri do të adi historinë e poplit vetë, do të adi prej nga vjenë, për çka vjenë këtë botë e gjerat e të. Pa tjetër, dhe dia është ajo që triumfon gjithmonë, ashtu si që the ti, në vend që të kapim pushkat, kapim pendën edhe bëjmë gjerat të mira, edhe uniformën do të ambash gjithmonë, apo ja? Do të këmishën e UÇK-s. Nuk e di si kam bjetu, para se më rriton, po prej momentit që më rriton e këmë rrujt shumë, me shumë dashuri, edhe në fillim, kur vendosa me vesh për mi prezentu librat, e ndjeva një farë loj frike se nuk doja që ta keqë përdorë, po doja që tjetë një rikujtim, se dëgjoj shpes që thonë, lufta ka kalu, musulmen e me atë gjëra, po duhet pa tjetër të mirim, se ka plogët që janë shkaktu, ato nuk harrohen, edhe gjunë që kanë lënë lufta, ato janë të pashlyeshme, kështu që